Po tashmë disa muaj, që a lëdohet për një 7 zani të mundshme. Por vetëm tani, Genda Ismaili ka pranuar se 7 zan. Genda Ismaili dhe partneri saj Usta, me padurem presin ardhjën e jetë fëmijëve të cilët, u pas kohë, publikojnë postime të ndryshme në rrjetet sociale. Si që raportohet, Genda Ismaili është në pritje të dy binjakëve. Ndërkaq, ajo ka organizuar një baby shower ku ka mbledhur familjarët dhe miqtë e saj. Ndryshe, Genda Ismaili ka disa vite që është e lidhur me biznesmenin nga Turqia, Hüseyin Usta.